mbrëma Bledi. Kaq vite që jemi dhe në fakt kjo është intervista jonë e parë, biseda jonë e parë. Po. Nuk e di pse ka munguar kjo gjë tek ne. Kemi takuar kaq shpesh bashk, një misi e hershme, por edhe mua në kuptimin e bashkëpunimit televiziv, s'ka ndodhur. Kam menduar që ky takim duhet kishte ndodhur vite përpara. Po pra. Në atë emisionin tën blu, edhe unë e pëlqej shumë ngjyrën blu, edhe ka qenë një nga emisionet më të para shqiptare, ashtu interesante. Por, ja. Ja ku jemi, më me vënë se kur. Me gjitha të kam përshtypjen ti ke qenë pak e tërhequr nga kjo vëmendja e gazetarëve, të themi televiziv, sidomos. Ka qenë një lloj zgjedhje, një lloj frike, faktikisht, jo, në fillimet e mia, ka qenë faleminderit. E kuqe, duhet e kuqe. Pa patjetër. Na thyen ngjyrat. Shumë mirë, sidomos me zezën shkon shumë. Me blum. Fillimet e mia faktikisht kanë qenë shumë të zjata, në kuptimin që me koncerte, me udhëtime, edhe jo që ti ikja medias, edhe jo që ti ikja gazetarve, po e kishim kohën shumë të zënë me koncerte të tila dhe unë uftoja dhe jashtë Shqipërisë. Flas nga vitet 2002 e këtej, por e vërtet është edhe pak, se kam dashur edhe të mos jem aq shumë. Edhe përzgjedh, se kam përshtypjen. Kam dashur të përzgjedh. Te emisioni do vija me shumë kënaqësi, po ashtu nuk na është bërë, nuk jemi bërë mbarë. Nuk jemi bërë mbarë. Se edhe po ishe ti përzgjedh, se unë po të drejtohem me ti dhe besoj të më lejon se patjetër. Për shkak të afrimitetit që kemi. S'të le Lisa aty që të dalësh do kudo, apo jo? Motra jote. Faktikisht, jo, nuk më lë. E vërtetës, se unë jam dhe nga natyra shumë sociale, krejoj shoqëri, krejoj miqësi, po të gjithë, jo të gjithë e respektojnë këtë natyrën time të hapur edhe të dashur, dikush e shfrytëzon për të bërë në një gjë të vogël, jo në një gjë të madhe. Po. Okay. Më gjitha të në leta bëjmë një gëzuar për miqësitë e vërteta, miqësitë që zgjasin shumë, faleminderit. Që lindin herët dhe mbarojnë ditën e fundit të jetës. Gëzuar dhe shumë sukses. Si ke nisur ti me muzikën? Kam përshtypjen ato fillimet për çdo këngëtar janë pasionet momentit, ndoshta të vegjëlisë, siç kemi qenë të gjithë. Unë për shembull kam qenë pallatin e pionierëve dega piano, dega kitar, dega violin, në kor, kam për të tëra. Pastaj ngjeca në televizion. Po për ty si nisi? Arti gjithmonë është kështu, nis është spari brenda nesh. Është një lloj vokacioni. Pastaj varet gjithmonë nga familja, se sa është afër teje dhe sa të ndihmon në hapat e parë. Unë e mbaj mend kur isha fëmijë fare, 5-6 vjeçë, ka qenë nëna ime ajo që më ka lidhur e para me rrugën e artit, duke shkruar një vjersh për mua dhe të lidhur me muzikë, me një këngë në mes, me një strofë të vogël. Edhe kënga i kushtohet xhaxhit Enver. Po imagjino tani atëherë ishte në ato vite dhe po. Po ishte një vjersh shumë e bukur që unë shkova, konkurova dhe fitova vendin e parë në Republik. Me atë vjersh isha 5 vjeçë, e vogël, domethënë dhe parashkollore. Parashkollore fare. Pastaj më vonë sigurisht që nëna jonë ishte ajo preçëneva e para, pastaj me daljen e MTV-s. Dhe në Shqipëri kishin ardhur Michael Jackson, Whitney Houston, Mariah Carey, këngëtar botror. Unë i gjeta, se ku i gjeta ato kasetat e tyre, i gjeta me domosdo. Edhe i dëgjoja me pasion të madh dhe mund të them që dashurinë për të kënduar, pastaj e kam nga Michael Jackson. Ashtu. Po. Edhe kur e dëgjoja zërin e tij, thosha, "Wow, është magji diçka, është ky njeri e ka, nuk është njeri, është diçka." Diçka hyjnore. Lart, diçka hyjnore, muzika që përçon. Dhe është vërtet, ka frymzuar breza të tërë në gjithë botën. Jo vetëm mua. Edhe kjo ka ndodhur. Nuk o tregon pra pak për prindrit. Çfarë profesionesh kanë ata? Me kë jam më e lidhur? Me babain kanë përshtypjen, me isi jemi tre motra. Jemi tre motra. Kështu që ndonjëra duke dashur ta afrohesh me maman. Sigurisht. Po mami ka qenë gjithmonë ai luani i familjes, edhe në horoskop është luan, ndër emrin e ka Vita. Është plot jetë, ka qenë sportiste,
ka qenë artiste, ka qenë basketbolistja e parë nga Vlora, nga femrat që imagjinohet tani se çfarë femre, dhe ka mbaruar edhe për gjuletërsi, ndërkohë na ka rritur ne edhe me dëshirën për shkollën, për artin, për sportin, ka qenë zjarri i familjes. E babi nga ana tjetër një natyrë e qetë, një natyrë e drejtë, na ka rritur me dashurinë për të drejtën, për gjërat që fitojnë vetë. Do të thënë, kemi pasur një fëmijëri shumë të mirë. Po të më pyesësh se çfarë mendoja atëherë, do thosha bosa shumë të moralshëm që i kam prindrit. Po tani them që është shumë gjë e bukur të kesh prindër të moralshëm, sepse morali është baza që lëviz gjithë gjë, morali i bukur, i drejtë, i pastër. Por ama morali dhe e drejta duhet ecin bashkë me gjërat që na rrethojnë, apo jo? Pra nëse ne jemi të drejtë, por jo bota që na rrethojnë, apo gjërat që na rrethojnë, zhgënjehemi. E zhgënjur ti nga ky lloj parimi? Unë gjithmonë jam mësuar që e dija të vërtetën, do të thënë se si është bota, do të jemi rritur me këtë, por që ne duhet jemi ashtu të drejtë. Pra secili tregon veten. Secili tregon veten dhe e bukur është që edhe në këtë botë që duket si e pa drejt, pra e drejta triumfon. Do të thënë, deri tani kështu ka qenë. Kështu është. Do të thënë, edhe kështu do të rriten edhe fëmijët tanë, edhe unë dua të rris me këtë mendim, sepse e drejta dhe e bardha është shumë e bukur. Dhe besoj që do ta mundi të zezën. Jam më shumë optimiste. E the si një gjë të afërt këtë të fëmijëve. Është thjesht një dëshirë apo ka ndonjë plan konkret? Kur flasim kështu për gjëra të mëdha, duke si afër të gjitha, e kupton? Po dhe mund të jetë afër, nuk e di, se tashmë edhe moshën e kemi mbushur. Jo, atë hall nuk e qaj, por vjen një moment, kam përshtypje, në jetën e një vajze, dhe zakonisht vjen dhe herët, ku është si një lloj instinkti, si një lloj dëshire shumë e fortë tek një femër sa tek një mashkull për të sjellë në jetë një fëmijë. Po, një nën duhet të sjellë një fëmijë, po dhe një baba. Kam përshtypjen po, që edhe ju baballarët jeni të mirë. Po shikoj, ne nuk e kemi atë fatin e të përjetuarit aq fort 9 muajve të fëmijës në. Po thonë që është vërtet një ndjenjë shumë e bukur, edhe unë shpresoj ta provoj këtë ndjenjë, sepse sigurisht që ne krijojmë, po krijimi më i madh i hyrni i njerëzimit është që të përçoj atë nën e vet ke një qenie e re. Vazhdimësia. Vazhdimësinë, edhe sigurisht që po ka dhe përgjegjësitë e veta, e kjo më ka bërë duke qenë që un jam një njerëz i përgjegjshëm edhe kam dashur gjithmonë të kem kujdes për gjërat që bëjnë jetë këto të mëdha. Kjo gjë më ka bërë që të mendojmë disa herë për këto hap që do të hedh. Bita të, unë kam përshtypjen që të vynë të këto femrat e forta dhe të vetë mjaftueshme që nëse do tjetë e vështirë për gjetur një partner ideal, mund të bësh dhe një single mom, apo jo? Po, sigurisht. Nuk më pengon. Ti nuk e paraqyton këtë gjë? Jo, absolutisht, jo. Por kam dashur që ajo gjysma tjetër që do të jetë babai i fëmijës tim, të jetë një person që ta meritoj atë emër, me plot kuptimin e fjalës, ashtu siç e kam merituar babai im. Dhe unë jam rrit në një familje që unë e vlerësoj babain tim shumë, shpresoj, domethënë. Po tani se si kërkon të gjesh një lloj zëvendësimi të tij, pra tek mashkulli që ti kërkon. Do kërkoj të gjej një mashkull që është adekuat në vlerat e kohës sotme, do me thënë sigurisht është një mashkull që koha sot e preferon dhe thuet që ky është një mashkull i mirë me gjitha ato vlerat, me gjitha ato cilësit që i ka një mashkull, më thënë. Mendoj unë këshu, po. Në shë jam idealiste, nuk e di. E nisëm pak herët këtë pjesën e, se du t'alëm për pak më vonë. Këtë e në mua bëtë të domës zhjumit, apo jo? Kur planet thua ti? Këto në biseda shumë. Kur shkosh atje kanë baru planet, e ke zgjedhur atje. Më trego pak për motrat e tua. E, motrat e mia janë shumë të lezetshme, ti janë shumë të mira. Unë jam e madhja. E madhja. Ajo që e ka nisur këtë. E përkëdhelura e familjes. Edhe jo, është e vogla më shumë. Ashtu. Do me thënë duke qenë që është ajo fëmija e fundit, po unë edhe unë jam përkëdhelur në fakt. Ose edhe i kam përkëdhel veten, me zorë. Jam, kanë përkëdhel pak. Jam, natyre përkëdhelur.
Ti një gjemë babajt, ndërsa po. Kam përshtypjen Elisa një gjemë më shumë mamit, si natyrë flasë? Si natyrë, jo, unë një gjemë nënës, faktikisht okay. Mamit, Elisa një gjemë babit. Por kemi kombinime, kemi kombinime dhe mes njëra tjetërës, të më dhënë, ne tani ngjajmë dhe me njëra tjetërën, të më dhënë, pavarësisht tipit, karakterit që e ka secila personale, kemi dhe ato gjërat që tashmë nga që kur bashkjeton me një njëri ti fiton gjëra të përbashta, mendon edhe njësoj, thonë. Po, virtyte dhe veset përbashta. Po, plot. Çfarë të themi këshu? Nuk duron do ti tek Elisa, çfarë të lodh për saj? Tash i them çan nuk duroj te vetja ime. Okej. Tani s'më vjen. Ti më radh gjë. Spari jam shumë kokfort, edhe kjo tani këmbgulse apo kokfort? Okej. Okay. E mirë është këmbgulse. Ti je kokfort. Pa vesh që ti je kokfort kur ndoshta ndonjëherë edhe nuk duhet të ngulësh këmbë, po un ngul këmbë. Dhe kjo gjë na sjell atë që pasaj unë seduroj do të Elisa që ndonjëherë më dëgjon, ndonjëherë s'më dëgjon këtë kokfortësinë time dhe ka të drejtë. Po kjo gjë sjell disa mosmarrveshje të vogla, të leta, që pastaj unë them se po, ke të drejtë Elisa, se. E toleron. Në fund. Në fund. Në fund. Dhe ka të drejtë. Jo, ndonjëherë kur. Po që ka të drejtë sigurisht. Ndonjëherë ajo, ndonjëherë unë. Domethënë pak a shumë një tip i vështirë. Jam një tip që mund t'ja dalësh, po ti jesh i zoti dhe i zgjuar, po ti jesh një njerëz i zgjuar, po ti jesh një njerëz që nuk ja del dot gjërave në përgjithësi, nuk as mua. Deri ku mendon se duhet shkojë kompromisi në këtë pjesën e tolerancës, sidomos përsa i përket marrëdhënieve si shoqërore dhe dashurore? Se nga ndonjëherë hasemi me njerëz që janë pa aq këmbgulës apo kokfort sa ne, po dikush duhet të toleroj dhe fatkeqësisht në përgjithësi në Shqipëri këtë pjesë e bëjnë femrat. Përveç kësaj, në raportin mashkull-femër, unë e kisha për raportin përgjithësi në të marrëdhënieve në Shqipëri, kjo gjë është, te ne është një defekt i madh, fakti që ti nuk, asnjëri nuk pranon që të ketë gabim diçka, ose që të ketë faj. Ne gjithmonë mundohemi të mbrohemi duke sulmuar. Është një, ndoshta nuk e di pse, po asnjëri nuk thotë do të më fal. I duket sikur po të pranoj, të thotë sikur thjesht më fal se bëra një gabim të vogël, duket sikur dobësi ose sikur do gjykohet shumë rënd, edhe dobësi. Dhe kjo gjë ndeshet shpesh këtu. Po unë nga që ne edhe lvizim shumë, kemi parë edhe natyrën për shembull edhe të njerëzve në Kosovë ose edhe jashtë. Shohim që të thuash më fal është shumë njerëzore, është shumë e bukur. Është shumë e bukur të thuash më fal. Dhe unë përpiqem të them, më them, kur e kam gabim, them që po, patet të drejt. Më them, përpiqem ta nisna vetë vetja. Dhe më falë, Rovena Stefa. Pa tjetër, po. Por nuk arron? Apo dhe arron? E di si, nuk harroj, po harroj. Është e vërtet kjo që sa po thash, sepse unë e di që nëse dikush më ka shkaktuar një lëndim, ose, e di gjithmonë, po e falë. Sepse edhe unë mund të kem lënduar dikë, ka shumë gjëra që ndoshta nuk bëhen me qëllim, ose edhe kur bëhen me qëllim, ne jemi sa të mirë, sa të këqinj, domethënë mundohem ta barazoj ato dhe ta gjykoj që duhet të falim, domethënë se pastaj kështu duhet të ecim, nuk mund të ecim dot pa falur. Tani vjen një ushqim shumë i shëndetshëm, unë e di që ti je pikë të dobët, salmon, është salmon apo jo? Po, është salmon i tymosur. Salmon i tymosur. Me krem limoni, sallat kinoku edhe parapishë. Hajde, faleminderit. Për ne njerëzit që po ushtrojmë tani, që po bëjmë fitness, na bën shumë mirë. Kërë. Ashtu, fitness gjithkohë, se edhe kujdes me ushqimin. Po pse të mbaj mend gjithmonë elegante, kam pas përshtypjen që s'ke nevojë. Kam gjithmonë elegante, gati e dobët. Po. Po tani po dua të formoj një trup të fortë, të vëftë të mirë, të vëftë të mirë, se ta bën me sy dhe ka dhe aroma është. Ushimi mirë ka një të keqe që të lë pa folur. Dhe në një format të këtill. Nuk duhet të ndodhë kjo gjë, po nuk mund të ta lëm pa shijuar. Fantastika. Nga pëftë mirë. Pra, përpiqesh të kryosh pak trup më sportiv, të themi, jo, aq elegante. Sepse një trup i fort, i fuqishëm është dhe më rezistent. Të ndimon dhe në skenë, do të thuash kjo gjë? Shumë. Me thënë,
kur këndoj, kohës që unë ushtroj që çdo ditë jam shumë e fortë, më thënë përballoj, të këndoj, të mos kem asnjë lodhje. Kurse ditët që nuk kam ushtruar shumë mirë, filloj lodhem, më thënë ndjeja gjë, të nevojshme shumë. Më pëlqen ai kombinimi i origjinës suaj, ju jeni nga njëra anë, nuk e di nga babaja, po nga nëna, nga Kort, nga Foskopoja. Nga ana tjetër, pra nga nëna, jemi nga Vlora. Nga Vlora. Por keni jetuar në Fierë? Po, unë jam lindur në Fierë. Deri në... jam rritur deri 14 vjeçë. Pastaj kam shkuar për gjuhë në Elbasan dhe pastaj për juridik në Tiranë, domethënë, kështu ka qenë lëvizja ime dhe pastaj zgjodhëm të rinim në Tiranë apo në Prishtinë, pastaj jeta, muzika, na bëri në lëvizje të vazhdueshme. Bohemiane, se thua, po bohemiane, po mirë. Po, patjetër. Bohemiane e lezetshme. Realisht më pëlqen shumë dhe nuk do ta kisha ndryruar asnjëherë këtë zgjidhje që për të zgjidhja midis juridikut edhe artit, se shumë më bojnë këtë pytje, bledim thonë, po pse ke zgjedhur artin, kur mbarovi juridikun shumë mirë, mund të bësh një avokate, ka shumë fitime, këte ande. Jo, dhe më artës dilet keqë në këtë vëzë. Jo, absolutisht, jo. Gjithë një varet. Unë jam shumë e lumtur për shkak që muzika është diçka shumë shpirtërore. Kurse drejtësia është shumë e bukur, unë e kam zgjedh me, dhe me thënë, vete zgjodha të shkoja për drejtësi, po me sistemet tona, me problemet në Balkan, me, me thënë, të arrish të jesh në këtë sistem dhe i pa korruptuar është e pa mundur. Kështu që unë vendosa të punojmë pa qenë të korruptuara, po dhe me thënë të këshen vetja në muzikë. Po ka dhe muzika ato korrupsionet e veta, kompromiset e veta? Ka, po ne nuk bëjmë kompromis, sepse kemi drejt për drejt të bëjmë me popullin. Sepse në Shqipëri është komplet ndryshe, nuk është si në Amerikë që atje pa tjetër duhet të varesh nga një shtëpi diskografike, o të bëjnë ata, ose pëse edhe aty janë ato kompromiset që duhet të biesh dhe akord ose për muzikën, ose për gjërat të tjera. Kurse në Shqipëri, ato vite ishin që dola unë nga festivalet, ishin shumë realisht ishte si një xhungël, po ka të këshiat, po ka edhe të mirat e veta që unë zgjodha, të më thënë të bëja muzikën që edhe e preferoja, edhe ishte shumë popullore në Shqipëri. Të më thënë, muzika që njerëzit e donin më shumë, që vjen nga rënjët tona. Që do thotë muzikë popullore? Popullore pak moderne, sigurisht. Unë asnjëherë nuk kam kënduar atë muzikën taban, më thënë popullore, kam kënduar një muzikë popullore pak më moderne, pak më rinore, në mënyrë që ashtu e ndjeja dhe unë, më thënë, i sili ato notat se sigurisht unë isha rritme, si për veten time, isha rritme Michael Jackson, me Whitney Houston, unë do silja një, nuk do silja atë tabanin si që ka kënduar mamaja ime, për shumë, hapi zytë e zesë moj, më thënë, pak disa nota, pak më moderne, unë është pa mundur që ashtu si sot, ke disa të rinjë që do dalin dhe do t'i silin kohës dhe më thënë vlerat të tjera, vlerat kohës që që i kërkon. Mendon që ka ndodhur kështu me këtë brezin e ri të këngëtarëve? Unë kam përshtypjen që kanë bërë të kundërtën e kësaj që bëhet brezi juaj. Ka gjëra interesante, po vetëm mua më dhëm pak sepse në përgjithësi po u largojnë komplet dhe po shkojnë drejt për drejt në Amerikë, domethënë ose drejt për drejt në Angli, domethënë me kopje të them. Në një kopje totale pa dhënë diçka, pastaj pa ruajtur diçka tonën, edhe ajo duhet të ruajtur, po ka edhe që e ruajnë, ka dalin këngëtar dita ditës të rinë që e ruajnë tabanin. Edhe para disa ditëve isha një koncert në Greqi dhe ishte një këngëtar i ri, 25 vjeç. Më kishte kënduar aq bukur nënës së vet në mënyrë jugu, fare taban apo Dajo Kapedani, apo dhe mua më pëlqeu sepse jo vetëm mua, po i pëlqeu të gjithë njerëzve e donin atë dhe muzikën që përsillte ai sepse e kemi në shpirt, e kemi në ndjerë, e kemi në rrënjë, domethënë ajo është e bukur. Pra, ti Rëven beson fort që një këngëtar nuk duhet thjesht të këndojë një produksion të dikujt, por duhet në mos ta kompozojë, të paktën të di ta kuptojë pjesën muzikore, tekstin, ta përjetojë njëherë fort vetë, pa pastaj ta përcjellë. Sepse atëherë i bie ti jesh një robot, domethënë. Spari ti duhet ta ndjesh, duhet të vish nga i mentalitet, nuk mund për shembull sot një këngëtar të lindi të jetojë në këtë mentalitet dhe
të këndoj një këngë që do të jetë pas 200 viteve. Do të thënë është se nuk e një atë botë, atë muzika është si të thuash është një përkthimi i gjithë asaj që ne jetojmë, i gjithë asaj që ne ndjejmë. Është përkthimi i një kohe, do të thënë. Duhet të bëj muzika njerëzit, sidomos me tekstet e saj, ti bëj njerëzit edhe të reflektojnë apo thjesht kalojnë një moment kështu? Po, po të themi të qetë, të bukur. Faret gjithmonë ka momente ashtu, ka muzikë të tillë, ka tekste që duhet të mendosh, ka tekste, pastaj edhe ka dhe muzikë që të bën thjesht të argëtohesh edhe mos të mendosh shumë. Domethënë varet gjithmonë nga rrymë dhe stili. Ti çfarë ke patur parasysh në muzikën që ke bërë? Përsa i përket teksteve dhe kujt e ke dedikuar, dashurisë zakonisht, miqësive, prindërve apo gjithçka? Faktikisht në tani që po kujtoj gjithë këngët e mia ka nga të gjitha stilet, ka dhe këngë. E para çfarë këngë ka qenë? E para fare ka qenë kënga Mashtrim që nuk të vret, e kompozuar nga Edmond Rapi në 96-ën edhe me tekst Alçi Boshnjakut. Në festivalin e këngës besoj është prezantuar. Festivalin e këngës e para. Edhe ajo ka pasur një tekst dashurie, po që atëherë ishin tekstet e mia ishin të veçanta. Domethënë Alçi që e shkroi nuk më njifte mua, por dëgjoj zërin tim. Domethënë ashtu ka qenë dhe në atë momente më tregon Mondi tani kompozitori që ai vendosi të bënte tha këngën Kjo vajzë duhet të këndoj, më thuaj se më do. E di që nuk është e vërtet, po ky mashtrim i yt nuk më vret. Të më thënë, ishte diçka si me spec. Dhe shumë e gjetur, një vajzë paka shumë dhe si qeti, sa e brisht, aq edhe e fort në vetë vetë, nëse e kuptoj drejt. Dhe a i këtë që e ka lezuar, është të vërtet, po shumë pa më një orë, dhe vetëm duke dëgjuar zërin tim, kisha kënduar këngë, më duket nga George, ja, ko me sa prej, atëhere ishte në mod, dhe a i këtha, wow, ajo këtë duhet të këndoj. Dhe më shumë e që ditë, se nuk me njifte fare, ishte një ledzues karakteresh, ja, ishte gjeni, gjeni i fjales, gjeni. Dhe se në sot e kësaj dite kam pasur fatin të kem me njerës që shkruaj në mënyrë jashtëzakonshme, por edhe ai ka qenë një kokë, Ti vetë shkruan, kompozon? Po, shkruaj, kompozoj. Thënë, kënga e këngës magjike, veç një jetë, dhe më thënë është kompozuar nga unë edhe teksti. Më thënë është bërë nga unë. Shkruajmë edhe unë dhe Elisa, dhe më thënë, kemi disa këngë në repertorin tonë që janë shkruar edhe nga nga e muzikës edhe autore, ose tekstin. Është shumë e bukur kur e di çfarë do, Ledi. Unë gjithë një e kam ditur çfarë dua dhe më kanë dimuar. Po, që sot ne ta themi kështu të mbjetojmë në këtë tregun ton pak të çorientuar, sidomos për sa i përket muzikës, duhet të dim çfarë duam dhe duhet të dim edhe çfarë duhet. Pra, raporti midis dua dhe duhet, si e ke ruajtur? Perfekt. Ashtu? Se duke ditur që çfarë dua unë duhet, do më thënë gjithmonë. Okej, sa mirë kështu. E kam shumë mirë se, si të thuash, kjo preardhje ime, ky takimi i dy anëve të bukura të Shqipërisë dhe dy mentaliteteve apo dy karaktereve për shumë të ndryshme, mua më ka bërë shumë mirë, sigurisht më ka bërë shumë mirë, pastaj edhe shkollimi apo leximi shumë librave apo kam parë se gjëja më e bukur është ajo që duhet menduar dhe duhet ndjerë. Do të thënë kur ti arrin e gjen një ekuilibër të tillë, atëherë besoj që ke arrit suksesi në çdo lloj marrëdhënie, në çdo lloj vendi, domethënë kudo që të jesh, besoj që është e njëjta formulë, domethënë ti duhet të gjesh një ekuilibër. Vita të është bërë sot më e vështirë që të jesh në tregun muzikor dhe të evidentohesh në tregun muzikor? Duke qenë që ka shumë prurje edhe pa vlera, por që janë në treg. Gjithmonë ka qenë e vështirë. Unë mbaj mend dhe atëherë kur dolëm ne, pavarësisht se atëherë s'ka pasur mundësi që një këngëtar të bëjë famshëm thjesht me një videoklip, domethënë fillimet fare kur flas për koncertin e pranverës. Po ka qenë shumë e vështirë edhe atëherë, sepse s'pari ti duhet të zgjidhesh nga shumë, bëheshin koncerte, bëheshin konkurse, duhet të zgjidhnin. Sot në një farë mënyrë është më e lehtë në rast se ke një buxhet sa do të vogël, sidomos në Shqipëri, mund të arrish të me një buxhet vogël ti mund të arrish
të qash, bën një këngë, bën një videoklip. Atëherë ka qenë edhe më e vështirë, duke qenë se duhet të zgjidhesha nga njerëz që ishin koka në atë kohë edhe. Ja, po ka qenë dhe fat se nëse zgjidheshe, atëherë ja vleje. Po sigurisht. Po prandaj po them që kur zgjidheshe, pastaj ti e kishe atë rrugë, po megjithatë pastaj ndodhi diçka që vërtet ne filluan festivaleve, po më njëherë ndryshuan gjërat. Pastaj filluan duhet, domethënë ti duhet të bëje videoklip, duhet investoje, domethënë edhe kjo ka qenë një moment shumë i vështirë, po un kam pasur fatin se albumin tim të parë e kanë investuar duke qenë që un isha një këngëtare konsoliduar dhe investuan, domethënë njerëz që merreshin me muzikën edhe sepse ishte vështirë, realisht investoi një album që kushtonte 10 mijë euro. Se kur flet tani si thon si po kushton, çdo gjë kushton. Sa albume ke nxjerr në treg? 8 albume. 8 albume. Po. Wow. I pari ka qenë në 2002, ai djalë tim më bën magji. Do të thonë pak shumë ti në repertor ke po le të themi 100 këngë. 100 më shumë sepse këngu nuk kam vetëm ato që janë albume, kam dhe këngë të tjera, duete, bashkëpunime, potpuri për vitëri apo gjëra kështu që tani po ti numërosh edhe kur i kam në YouTube aq janë mbi 100 dhe ca këngë të mia të më. Ai albumi ka qenë shumë i bukur. Ai ka qenë i pari djalë tim më bën magji. I pari fare. Se kishim dëgjuar për vajza që bëjnë magji për dashurinë, për kështu, por diem që magjepsin vajzat ishte shumë e rrallë. Ti më vën magji, ishte interesant. Ka qenë e bukur se un isha via me disa gresheta, shumë isha e hollshme e dobët fare. Dhe fëmijët që janë të parët që reaguan për atë këngë, pastaj u bë dhe popullore, domethënë mori një hov të madh, si brenda ashtu dhe jashtë kufive, dhe un fillova koncertet me atë këngë, ajo ishte kënga e parë që më bëri të njohur dhe jashtë kufive të Shqipërisë, domethënë. Ky djalë ekzistonte, bëte magji vërtet apo ishte thjesht një fantazi artistike? Ishte një fantazi artistike nga Armand Trebicka, domethënë që ka shkruar tekstin. Por më merr mendje që ai ideal ka ekzistuar, më thon dhe ekziston. Në ëndrat e asaj që gjithmonë bëhet magji, do të thonë arti bën magji, po muzika bën po ashtu edhe dashuria, do të thonë. Kjo është, ky është mesazhi. Jo, shumë e bukur, unë po bëj pak humor. Po. Ja vlen të nxjerrësh albumin në tregun muzikor shqiptar? Sot jo, se tani i ke në YouTube, shkarkohen, do të thonë ka një lloj piraterie të kësaj natyre që sot është shumë e vështirë të bësh album, edhe në ato vite ishte shumë e vështirë, po ishte shumë mirë për shkak se disa funksiononin disa gjëra të paktën u ndërtuan shtëpi diskografike, të Mirfilta, më thënë, pati një boom në atë kohë, shitjet kishin vlerë, më thënë vlerë monetare, përktheja ajo gjë, ne merrnim, investonim për sëri. Sot është një formë tjetër, sot duhet, më thënë, ne investojmë, bëjmë video për koncerte, më thënë, është pak më. Sepse në YouTube ka shkëputur reklamat me pjesët e Europës ose pjesët e Ballkanit që nuk është si në fillim, nuk kur dëgjon që ka klikime dhe ka para, nuk është e vërtetë ajo, është ata që e dinë, më thënë e dinë që në Shqipëri varet se ku të vinë klikime, nuk është diçka është simbolike. Pra sot një këngëtare, një artist në tregun muzikor mbijeton vetëm fal koncerte. Dhe dasma, do të thë sigurisht. Është një jetë e bukur kjo koncerte, unë kam pasur fat që kam pasur shumë dhe kam dasma dhe koncerte. Është e bukur, është e bukur, është e lodhshme, shumë. Valigja gjithmonë gati. Valigja zbrazet, mbushet, hapet, mbyllet, punon zinxhiri, s'punon zinxhiri. I dëmton marrëdhëniet kjo lloj jete, marrëdhënie shoqërore, por dhe dashurore, pra të qenë gjatë gjithë kohës. Të mia atje ose un jam rregull, siç kam qenë jam. Më thënë është pak e stresueshme, më thënë për familjen time, për është e lodhshme, është. Po, unë kam vetëm një mënyrë. Fatin që kam me Elisën gjithmonë kemi qenë bashkë dhe të tjerët gjithmonë më thonë, lumë ti që e ke, pse nuk kemi dhe ne, nëse, dhe dhe rinë gjithmonë a shikojnë e dyja si një dyshe, o, oh, sa mirë ju të dyja e një bashkë, ka shumë pak këngëtarë që e kanë një fatë të tilë që
që të kenë, sidomos pastaj një njeri që është shumë mjaft si Elisa, se ka kështu nën, motër, vëlla që urri nga afër, u asiston, po jo... Se janë të zotë, janë thjesht përkushtuar. Po thjesht përkushtuar, si njerëz familjes. Prat... Burri, për shumë, që urri dhe burri pranë. Okej, në regull, po burri... Që do gjithë kohës me vete? Jo, nuk e di që është aq i zotë, po kur është i zotë, jo, është ka kështu në rastet të... Në estradën tonë, ka dhe burra të zotë, do më thëmë, s'po them, po. Për një vajzë këshu... Një jam i lumëtur me femër, okay. Motrën. Shumë mirë. Kështu që burrit i them që tani mos të bëhet menaxheri im absolut. Asë mos e mendo. Asë mos e mendo. Më pëlqen shumë kjo marrëdhënie që keni me njëra tjetrën, por nuk e di ti në ndonjë moment e ke menduar që ndoshta i ke rënë pak në qafë Elisës se mund të kishte edhe dëshira të tjera. Patjetër që po. Po tash e di si është. Palja vetë zgjodhi se nuk po them. Kur ndan kaq në rënë the unë. E mora unë me zor. Po nuk shika, e di si ne deri un jam shumë falendëruese, jam shumë mirënjohëse Zotit mundësisë që na ka vërë që ne të jemi bashkë. Për tani dhe nëse vjen një moment që për shumë ajo mund të vazhdoj jetë dot, thot rovi bë, më u lodha me ty. Kupton ose un them që stop, tash ti do merresh me diçka tjetër. Se deri tani është it's okay, është bër, do të thënë ajo që asnjëherë nuk zhbohet, do të thënë gjithë kjo është perfekt, do të thënë gjithçka. Fantastike. Shojmë edhe pak salmon, se nuk po durojmë dot. Tashti, ne nuk i bëjmë një foto kësaj për rrjetet sociale. Ti publikon kështu ushqime në rrjetet sociale? Duhet si tu e ndjek një lloj ritmi ditor dhe publikon për fansat, për ndjekësit? Jo, se besoj që nuk dua ti jem kështu shumë nga ata njerëzit që them shiko ç'a bëj unë dhe tani bëj dhe ti. Nuk jam ashtu, po ndonjëherë kur më pëlqen diçka ose duket bukur, për shkak se kjo pjatë, kështu, më pëlqen elegante, me vlera. E kemi video pa marrë. Hani dhe ju, hani dhe ju, dhe në gjithë një e them këta. Hani dhe ju, inshallah keni mundësi, pse jo, jam shumë vezvese. Mami thot nëse të ka pëlqyer ushqimi, e lije aty, nuk e haje, duhet pa tjetër të të shionte, edhe me sy, dhe pastaj. Po në fakt, ka shumë rëndësi pamja e ushqimit. Mami thot më ke plasur buzën, me të shumë, se gjithmonë do duhet ishte ushqimi nivel, më thënë që të haje ti. Tregon pak për fëmirin në një qytet si Fieri. Kam përshtypjen që Shqipëria në ato vitet 90 ka qenë pak a shumë një lloj gjithandej, por në ato vite mbaj mend si e vogël, unë isha shumë çamarroke, shumë e lëvizur. S'të imagjinoj do të ishte shumë. Jam kam qenë gjithnjë e para në klasë, e para që të organizohesha për edhe greva kam organizuar. Çfarë? Rebele. Jo. Rebele. Dhe pjesëmarrja ishte e vullnetshme apo me urdhër? E vullnetshme. Okej. Se kemi ka shumë probleme se që, sidomos atëherë. Sa që e bëjmë mend dhe kur kam shkuar në shkollë të mesme, pasi unë vitin e parë kam jetuar në konvikt, se kam qenë te gjute uaja, dhe pas taj kam qëndruar te tezja, du më thënë edhe gjatë për gjatë në shkollës, edhe kemi pasur disa kushte si të gjithë shqiptarët aty që korupcion gjithandej, shkurt, mos ta zgjasë, e kuptojnë të gjithë, po ta flasë shumë e din. Dhe unë kam qenë ajo e para që i organizoja shoqet e mia, shokët, do bëjmë grevë për të drejta tona. Qoftë edhe për një copë salam, që duhet ta kishim në sasinë e duhur. E kuptoj. Se ka pas shumë probleme, kanë qenë ato vitet e rrëmujrave dhe shumë kushi. Edhe varfëri. Po varfëri, po ata që kanë qenë në drejtim të institucioneve, dhe më thënë e kanë shfrytzuar këtë kohë për të qënë, për të bërë kështu gjëra. Vazhdon të jesh një natyrë e këtillë që kërkon të drejtën, e kërkon të drejtën. Për kam qenë shumë e mirë në gjuhën e huaja, frëngjisht, anglisht, italisht, dhe janë gjuhë që unë sot e kësaj dite i zotroj, po thashu, bol më me gjuhën e huaja, nuk kam që arri, do shkoj për drejtësi, dhe thënë se duhet të ndryshoj gjëra, duhet të arri të them, të flas me zërin e atyre që nuk flasin dot. Po, paralel, aty, do më thënë, më zbuluan edhe si artiste, se aty kompozitori nga Elbasani edhe Mondrapi, më zbuloj shoqet me zorë. Kjo këndon tërë ditën me ne, këndon tërë ditën, duhet pa tjetër të shkosh në koncertin e shkollës. Dhe aty shkova në koncertin e shkollës dhe mbaj mënd, kemi shenë me Bleonën, i thash Bleona ka qënë të
për mësuesi. Kemi qenë paralele. Një, ajo ka qenë për mësuesi, unë për gjuhëtuaja. Edhe i thashe, ke tekstin e këngës Without You, nuk një feshëm. Tha e kam, tha. Edhe ma ja, Without You nga Mariah Carey. Pa, pa. Edhe unë e marrë të, dhe shkoj, a i pjani, po bënte prova, edhe mund rapi në, për një koncert të shkollës që bënte normali Elbasani, gjithdo vit. Filove unë, të vajze vogël, kështu, po. Sta mbushja shumë syrin me dëmek, po. Namin e përra. Po, pa tjetër, sigurisht. Jo, ata ndaluan edhe ta, nga jeti, me tha këtë, me ndaloj, dhe më thënë, e këndove unë strofën e parë, ndaloj në pjanë, dhe klasa sus, gjithë, plot, me nëzonës, tha, nga jeti, tha është nga fjeri, edhe kishte një bashkëpunëtorin e vetë, tha, a, ka piru i gjanitë, se kjo, tha. Edhe me, po, i binte që të gjitha ta që vinë nga fjeri, nuk ka në një kushe ditë që a zëri, se me dhe me ku i gjanitë, së është në një uj lumi. E kupte. Edhe kështu nisi. Ishe paraqyer ti shpesh në jetën artistike, por dhe shoqërore, për çfarë më shumë? Ja, s'pari që vjen. Po, këtë e kuptuam. Më thonë, tani në Shqipëri të gjithë janë të ardhur nga diku, po patjetër. Nuk e di pse, më thonë akoma vazhdon kjo, ne kemi turp nga preardhja jon, kemi turp nga rrënjët tona. Po thon të vi dikush thot un jam nga nuk thot po jam nga Tirana ose jam për shkak nga qyteti ose nuk e tregon preardhjen e familjes ose që në fund fundit është një vlerë që është një vlerë është jeti edhe ne të gjithë jemi këta që jemi jemi nga fshati apo jemi nga qyteti thon nuk duhet kemi turp nga kjo gjëra në momentin që do ta pranojmë këtë gjë ne asherë do të jemi shumë përpara mendoj unë kështu se po flas kështu se kam parë për shkak në Kosovë nuk ekziston absolutisht një lloj para gjykimi t'il, ata me njërë thonë, do ikim fshat fundjavë, ose do ikit e prindrit, ose thonë e thonë me aq dashuri, me aq pastërti këtë gjë, sa që thosha, ua sa bukur, e kuptonë se është e vërteta ajo. E, kjo ka që para gjykimi i parë. Se edhe në ato vite, pak ka pasur këngëtarë që vinin për shumë se me një nga qytetet, edhe ta rije për shumë të futesh në Tiranë, ose po unë një vajzë shkolle, dhe më thënë, mënyre se si hyre unë më zgjodhen, pata fatë. Asë nuk kam pasur synim, ma di kuru kam thënë prindrëve, se ata kanë dashur që unë të vazhdoja shkolle. Më thënë, nuk e kanë pasur, nuk e kemi pas në në familje që me pa tjetër të bësh këngëtare. Dhe thënë, është e vërtet që nëna, ki që ajo që në afroj, dhe më thënë, me pasionin ndaj muzikës, ndaj gjithë shkaje, ndaj shkolles, ndaj leximit, ndaj librave. Pastaj më vonë, më thënë, unë parashikova se unë duke qenë natyrë rebele, unë e shikoja që të jesh artist do të thotë jesh rebelse. Ti duhet të ndryshosh gjëra. Artistit nuk i takon të jetë monoton. Artistit nuk i takon të jetë nënshtruar. Nënshtruar, konvencional, çfarë thuhet që është e pranueshme, atëherë duhet ta bëjë. Ai duhet të thyej tabu. Unë mendoj kështu dhe kështu kam bërë vetë. Dhe çfarë tabu shteve, çfarë ndryshon? Video. Për shumë, okay. Se ajo më vajte dhe mua në mundi, por... Por unë kam, do më thënë, lëprova një mënyrë tjetër arti, videoklipin. Po. Nuk e bëra unë e pare këtë gjë. Do më thënë, ke erdhi si një shkollë nga Perëndimi apo nga Lindja, më thënë, të tjerë kanë derisa ishte shpikur televizioni, ne tani nuk e dëgjonim më në radio muzikën, por dhe e shikonim. Edhe shikonim, patjetër. Prandaj ishte një formë për të qenë më afër shikuesve, do të them me video. Dhe momentin që unë tani erdha nga festivali dhe bëra një video, kishte shumë që, absolutisht nga populli jo. Më thënë, populli e mirë priti. Kolegë më shumë për e gjukur? Kolegë, apo media të ndryshme. Gjelozi. Po xhelozia apo jo, apo ignorancë, do më thënë se vjen edhe nga që nuk dihet. Do më thënë, edhe nuk dihet se si do shkoj kjo rrugë. Ti i pari kur je që e bërë, ti do gjuhesh me gurë. Shtron një shteg, po të vështirë. I vështirë. Po pastaj më vonë, do më thënë, kur edhe të tjerë... Që s'të kanë dalur për fatë këto mendimet e njerëzve jo, pak të rëndësishëm, nuk është që të kanë dalur në rrugë të këmë tënë. Më kanë prekur, do më thënë, disa komente ose sepse është prekur dhe familja ime kur i ka lexuar ose disa sharje që të pa kuptim të afare nga disa pseudo gazeta ose po që koha i lexonte kanë qenë aty ta bën jetën më të vështirë apo jo një lloj opinioni i gabuar që ndërtohet me një por mua nuk më kanë penguar apo popullin të më donte mua edhe më shumë. Po patjetër. Të vetë se kur të shajnë si thaj Paskali të mirë çohet pluri. Shiko, unë isha pele mirë. Ka një të mirë
themi dhe kamera, po dhe publiku, është aq inteligjent sa na kupton për atë që jemi, jo për atë që hiqemi. Se ndonjëherë të gjithë ne përpiqemi të shfaqemi një gjë tjetër, pak më e përmirësuar sa që mund të jemi realisht. Po, na kuptojnë dhe na duan për atë që jemi. Sidomos, për shembull, nëse ne jemi ti bledi flet, prezanton, më thënë, të dëgjojnë për mënyrën, për zërin, për elokuencën, mënyrën si e përqas Rovenën. Rovenën e dëgjojnë se si do këndoj, sa me shpirt e këndon atë që po këndon. Në atë moment që unë e ndjej, atë shumë aji e ndjen direkt, më thënë, nuk e di, është shumë e çuditshme, është një magji që ndodh, është një elektrizim, është një e ndjen në ajër. Është një energji. Është një energji që ndihet, më thënë. Edhe ata e dallojnë më së miri. Rovena, po flisnim për fatin që është shumë i rëndësishëm në, sidomos në këtë fushën tonë, pra të artit në përgjithësi. Por vjen një moment ku përtej pasionit, përtej fatit, njeriu që të eci përpara duhet të bëhet ambicioz. Në cilin çast ti ke ndjerë që është zgjuar më shumë se në çdo moment tjetër ambicia jote? Pledi, unë tani që ne po flasim jam më ambicioze se kur. Okej. Okay. Jam shumë ambicioze në kuptimin e mirë. Po, po. Se më thënë, kam shumë dëshire, kam shumë pasione, kam shumë ëndra që janë aty, brenda meje prej vitesh, edhe shpresoj që të vi një moment shumë shpejt, më thënë që unë ti të arriti, ti shprej ato, ato që i kam këtu për brenda. Edhe ambicia është shumë e bukur, ambicia të bën me kra, ambicia të bën fluturosh, edhe kur nuk i ke mundësit, edhe kur nuk... kur e shikon gjithë shka me ferra, është fiksi si te e bukura dhe bisha. Pa. Ti e ke rrugën me gjemba, ato hapen bëhen të rëndafila. Më thënë, unë për vete, mendoj që tani jam në një situatë, jam në një moment shumë të bukur personal, jam rritur artistikisht, jam pjekur, jam bërë një grua. Do më thënë, edhe shumë e bukur ti jesh grua dhe të arrish të kuptosh jetën kështu. Do më thënë, si qka ardheri në këtë pikë, po të presë shumë shumë nga një ardhme që do t'jetë. Shumë mendoj unë tani. Po patjetër, dhe gjithmonë njeriu në jetë ecën me këtë dëshirë dhe me këtë vizion që e ardhmja do të na sjellë gjëra më të mira dhe unë ta uroj me zemër që të jetë kështu. Megjithëse ti ke patur kaq shumë suksese, sa edhe sikur të kesh po ato në vazhdimsi, besoj që do të jesh shumë e kënaqur. Faleminderit. Me qëra fjallë edhe të kompeticionet muzikore, janë kanë qënë të shumë, ta se tani si duket koha po fillon të eliminoj një pjesë të tyre, për fatë, se nuk duhen dhe ajë shumë një vënd ka ishte vogël, po ti ke marrë në njërë seriozisht festivalet, të kam pëlqyër, ndikojnë të kënjë artist? Fakti, ndikojnë edhe jo. Për të qënë afër publikut, sigurisht janë mënyra e parë që ti të bëhesh i njohur dhe ti është me publikun, sepse televizionet kryesore janë ato që edhe i lançojnë këto kompeticione. Por ka dhe forma të reja, është një video, është një diçka private e vogël. Kanë qenë shumë të rëndësishme festivalet. Dhe në ato kohë kur dola unë, vërtet kanë qenë kur mungonin rrjetet sociale, ishte vetëm në mënyrë. Facebooku, Instagrami, mungonin kanalet muzikore që sot janë të shumta dhe transmetojnë muzikë apo YouTube-i, atëherë nuk ka qenë. Dhe vetëm në mënyrë kanë qenë festivalet. Dhe sigurisht që kanë qenë të rëndësishme, po ash edhe për mua pikërisht që vija nga provinca, që vija nga Fieri, edhe nuk kam pasur një rrjet ose një shoqëri, domethënë, sepse të jesh në Tiranë dhe të kesh për shumë këngën e kompozitorit më të mirë apo mënyrat e vlerësimit, të ti, do të thënë, ky kompozitori do njihej me disa, kishte një background, kishte një... Dhe këto për mua nuk ishin. Pavarësisht se unë pata fatin që më zgjodhën kokat e si Alqi Boshnjaku apo Zhani Ciko edhe Edmond Rapi, për të vazhduar me festivalet dhe për të marrë çmime, se çështja është marrë çmime. Ashtu, ëh? Se të gjithon çështja është të marrësh pjesë, aty është gjithë kënaqësia, po jo. Jo, çështja është të marrësh çmime që të biesh në sy si i pari, domethënë për të marrë pjesë, marrin pjesë shumë. Po ke qenë me fat. Kam qenë me fat dhe edhe për te konjunkturave, se tipike kjo që duhet ti kesh njohje të dhura, rrethana të dhura. Sigurisht. Okej. Okay. Mirë, tani ne jemi këtu në Hotel Plaza, njerëzit e kanë kuptuar këtë gjë sepse jemi çdo javë këtu me të ftuarit.
Dhe për tek sa i darkës, ne do ta mbarojmë tani jashtë vëmendjes së teleshikuesve. Do të shplodhemi pas pak, po gëzuar një herë dhe shumë sukses. Gëzuar edhe ty. Momente tani për të shplodhur te ky krevat është shumë i rehatshëm pas darkës së lehtë po të shishme. Po këtu çfarë u mendon? Ti e mësuar në fakt me dhoma hoteli shumë të mira të shtrenta, a që udhëton bën pushime. Po, ky krevat kur vjen puna për zgjedhur hotelin? Ky krevat absolutisht që jo, se tani unë jo. Po dhe organizatorët në përgjithësi na presin shumë mirë, më thon, mundohen që të respektojnë një artist që vjen i lodhur. Jo, që ka dhe standardet e veta, se... Përveç asaj, po vetëm të tregoj të vërtetën që unë në hotel si që vje për plas valigjen. Okay, edhe del. Edhe shtrien, pushoj, mirë. Nuk më zej gjumi kur, se më fillon një loj vetë mije, kur jam për shumë me Elisën, okej, okay, flasim më. Po ti me Elisën një gjithë më. Ka momente që jam dhe pa Elisën, atërë më kap një sip vetë mi dhe nuk më zej gjumi. Nuk flerë. Dhe pastaj bëjmë gati, vjen darka, bëjmë gati për koncert, apo kudo që jam. Dhe fle orët e vona, dhe më thënë orët e para të mëngjesit, dhe pastaj gjatë ditës, dhe ndonjërë më prishin gjumin pastruesit, në rrasë unë e kam harruar të vendosë atë do më së bani zhurëm, do not disturb. Ose me bledin. Me bledin, po. Se da jo... Gjetje. I mban larg njerëzit kur e shohin, që të mos hyjnë më vonë. Duhet i mbaj, duhet i mbaj. Po përsëri duan të hyjnë, domethënë. Sa do të thotë mos hyr, mos hyr, hyn. Duan bëjnë pjesë e gjërave të bukura. Duan të hyjnë në përgjithësi. Ata që janë jashtë duan të hyjnë brenda, ata që janë brenda duan të dalin jashtë. Do të thotë një filozofi kjo. Më duket se po vjen qumi. Mund të shtrihesh. Që tani? Po, nëse do. Okej, jo, po bëm të pak muhabet. Edhe pak muhabet, okej. Kur të ka rrahur zemra për herë të parë për krevatin? Për një djalë. Aha. Na do le shente tani. Jo, po mundohesha të kujtoja këngët me rrahje zemrës, që janë të gjitha, më shumë më përpara më kujtuan këngët të Beethoven. Këngët tua me rrahje zemrës, apo këngët të gjitha, në përgjithësi që rrahu zemra, por e zemra, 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 rrahu zemrës. Vetëm, do të thënë, më kujtuan melodi dhe fjalë. Jo ndjenja, jo ndjenja, nuk më kujtua sepse unë e kam kështu bledin, në momentin që rre zemra, sigurisht, që rre zemra, gjithmonë, ka rrahur zemra, dhe do të rrahi, përsëri. Çështja është që nëse ka një zhgënjim që ka rrahur gabim, se për shumë, se jam bush mendjen vetes njeriu që ka rrahur me arsye tim, atëherë e harran, unë e harroj, më thënë, edhe e kam një që shumë fenomenale këtë gjë. Nuk këthem kur, të kaluarës. Diçka e të shkuar. Diçka e që më qonë tek një gjë, tek një gjë... E konsumuar më pare. Tek një moment ose tek një gjë personale. Nuk më qonë aty fare. Për ne të thash që më përfare më kujtuan këngët. Ndodhë shpesherë që të përpiqemi të gjejmë dashurinë dhe kalojmë kësisoj në marrëdhënie kalimtare të shpejta. Në kërkim të dashurisë e vërtet, ty të ka ndodhur ta gjesh realisht dashurinë e vërtet dhe nëse po një herë, disa herë? Bledi, unë të tregova dhe ishë parë kur po hanim dark, që kam shumë fat, unë qëlloj gjithmonë, dhe me thënë si e kam një jetën profesionale, ashtu dhe një jetën personale, unë arritë daloj dhe të ndjej me një herë një gjithë të madhe që e dua.
Çështja është tani që duhet të zgjedhësh gjëra në jetë, më thënë, duhet të zgjedhësh. Unë kam zgjedhur për para familjes time, për para karrierës time, për mua këto kanë qënë gjërat kryesore. Dhe ka ardhë momenti që tani të kuptoj që ka dhe gjërat të tjera, të shumë të rëndësishme, po aq të rëndësishme sa familja jote origjinës, më thënë familja bazë, gjithashtu dhe kariera ka dhe familjen tënde, më thënë duhet të kem dhe unë një familje, duhet të kem një... Kriash. Po, por gjithnjë e lidh ngusht me suksesin për të qënë një mardhënje, jam shumë idealiste, po duhet të jetë ajo mardhënje perfekte. Mm-hmm. Por nuk kam kaluar, të thuash, të them të vërtetën, unë nuk kam kaluar gjëra aventuriere në jetën time që për të gjetur atë të madhen, sepse duke qënë që jam shumë e sakt në gjërat që dua, unë nuk më, se pravoj fare. E di shumë mirë, edhe më mirë nuk pravoj gjëra që mund të zgënjehem. Më mirë zgjedh të mos pravoj, se sa të pravoj dhe të zgënjehem shumë. Edhe e di. E di gjithmonë që diçka do jetë perfekte ose jo. Arrije dalloj këtë. E kuptoj. Sa mirë. Me fat. Si imagjinon këtë familjen tënde në këtë të ardhmen e afërt, se kështu sikur na thënë. Mm-hmm. Po imagjinoj ashtu familje, më thon me tratita, me të mirat, me të këshijat, me të gjitha ato të bukurat që familja mbart. Me dashurin, më thënë, bazë, unë e mendoj që duhet këtë dashuri, si nga ana ime dhe bashortit, ashtu dhe pastaj që dhe të fëmijët. Duhet jetë dashuria. Të do dojë që t'ishe një nga ato nëna me disa fëmijë, si që keni qëndë ju të pak të në dy ose tre, apo... Po, do dojë, apo shpresoj që koha dhe gjëra dhe mundësit, dhe më thënë të ma mundësojnë dhe mua një gjë do t'im. Unë njerë kam thënë duhet bëj 5 fëmijë. A, po sa mirë, shumë mirë. Me kismet, po. Me zotin për parë. Këto mardhënjet mes vajzave, mes këngëtareve, mm-hmm. po, dhe me shoqet, mm-hmm. janë të sinqerta, janë të bukura, apo mm-hmm. ka dhe gjelozia të brënda, ka dhe intrigë, Bliti, ka dhe dasha kejsi. Në shdo mardhënje njërzore, egzistojnë gjërat tila. Dhe thënë, qoftë edhe me një motor, qoftë edhe me një komshie, me një kushurir, me një shoqe, me një kolege. Dhe thënë, në shdo fush, po dhe me një kolegë, unë kam kuptuar që xhelozia është pjesë e njerëzimit, më thënë, është pjesë e shpirtit, ashtu si që kemi gjërat e bukura është edhe xhelozia. Dhe ka momente të ndryshme. Unë përpishem të jem shumë e hapur dhe përpishem të jem e dashur, edhe jam sociale si njerëz, bëhem shumë me njerëzit, më pëlqejnë njerëzit, i dua. Me të gjitha të mirat, të këqijat e tyre, edhe të vetes, duke futur dhe veten. Më pëlqen të shoqëroj me njerëzit. Më pëlqen të rrezikoj, domethënë, mm-hmm. në këtë aspekt. Tani nuk janë të gjithë dot me kapacitetin që xhelozin që ne kemi pjesë. Të gjithë e kemi. Ai që do të thotë se janë xheloz në çdo fushë është xhelozia, në çdo gjë. Në çdo lloj marrëdhënie, në çdo lloj biznesi, kudo ka konkurrencë, kudo ka luftë, luftë pastër, luftë papastër. Tani aty varet secili nga ne se si është rritur. Që të mbrijë gjëra, ose karakterin. Ka dhe, edhe brënda një familje ka njerëz që duan të arrinë me çdo kusht, me çdo. Nuk shohin kufi, nuk, do të thënë, ka njerëz të tillë që arrinë bën gjëra dhe mua më kanë bërë gjëra të tilla plot. Do të thënë në karrierën time, dëmtime, luftë e për shemb të panumërta, plot. Do të thënë, qoftë edhe në një, për shembull, në një organizim, pse të jetë rëvena e fundit. Se duhet ta filloj koncertin Rovena ose për shembull edhe kur ti ku je në një kulm, në një ke një këngë, ke një hit, ke një gjithmonë janë këto gjëra të kështu. E kuptoj. Nuk e di nëse të qenit kaq e bukur sa ti je elegante. Elegante me pronojnë punës. E bën më të thjeshtë apo më të vështirë karrierën e një vajze në tregun shqiptare? Të dyja anët i ka, do të thënë e bën edhe spari e bën më të bukur, sepse okay. duke qenë që ti ke një elegancë, ke një dashuri për të bukurën, për artin, për shfaqjen e tij, ashtu dhe ajo të shfaqet në sy, të shfaqet në buzëqeshje, të shfaqet në mënyrën si do ta veshësh vetveten me një fustan, me një gjë më të bukur, ajo gjë të sjell probleme, sidomos në një vend që vim ne nga një komunizëm, nga një vend i mbyllur, vend që femrës i priten flokët, apo
vesh pantalonat për të qënë njësoj me demek me burin dhe të shkoj në punë vullnetare, ose kur jemi mësuar me këngëtarët që vetëm rinë kështu dhe mbajnë mikrofonin, më thënë si që jemi mësuar ne që ka qënë atë statik, ashtu të mpirë, që nuk e shfaqin atë anën sensuale të tyre, edhe kjo gjë, dhe më thënë, më ka sjellë shumë pengesa, por më ka sjellë dhe gjërat bukura, se ne sigurisht që kemi qënë këta njerës që kemi parë mikrofonin kështu, po jemi dashuruar me Parashevi Simakun, apo jemi dashuruar me Liliana Kontakçin, që kanë qënë femra që shumë të lezeqë me unë si fëmijë mbaj mend, thosha, sa të bukura, sa të mira, sa të zëjëmbël. Dhe thënë, pikrisht ne kemi qënë këta, po kemi pasur edhe gjërat të tila, kështu është. Ka dhe ante mira dhe ante këqia, më thënë. Cili ka qënë momente më i vështirë, dherë tani, në jetën tënde? Mund ka qënë ka një dilemë për gjetur... Ka disa momente të vështira një jetën time, ose disa momente që unë ka menduar që ky profesion është i lodhshëm, ky profesion nuk bëhet më, da, sepse ka pikrisht të pengesat, këto, kjo luft, vjen... Po, me gjitha të momente të rënda një jetën time, unë nuk di të them, sepse për mua gjëja më e rëndë është unë bësh njëri të familjes, dhe më thënë, unë shqyqyr falenderit Zotit, më thënë, i kam të dy prindrit, më thënë, jemi me motrat, nuk, kam pasur humbjet njerëzve, po jo diçka shumë e afër që të preki edhe të lëndoj, dhe për mua kjo është drama me madhe që mund të ndodhi të bikujt, që humbë dikë, që thaj, kjo gjë nuk zhbëhet ma. Në kuptaj. Kurse çdo gjë tjetër, mendoj që mund t'ja dalësh, më thënë, se ke një ke optimizëm, ke dashuri për atë që bën, për atë që ose gjithmonë është një ditë e re. Fakti që lind dielli përsëri, ti mund të kesh patjetër një mundësi, mund të kesh një mundësi ka, për t'ja dalë. Çfarë do të kisha bërë ndryshe nga gjërat që ke bërë deri në këtë moment të jetës? Do kisha bërë disa gjëra më ndryshe. Për shembull, apo si po, për shembull do kisha zgjedhur disa situata të tjera, disa miqësi do i kisha bërë ndryshe, disa shoqëri nuk do t'i kisha bërë, disa do t'i kisha bërë, ose disa do t'i kisha bërë përsëri nga e pare, dhe përsëri do t'i kisha të kënaqësinë që duhet të mësoj nga ato që, do me thënë, kam pësuar. Me gjitha ato, kur e shikoj kështu, është shumë e bukur, është shumë e bukur, kjo që kam kaluar. Më ka bërë të fort, më ka bërë kjo që jam, më thënë edhe... është e bukur, nuk kam hatërmbetje, jo. Ka një gjë që ty të acaron, të streson në përditshmërinë tënde në Tiranë, por dhe përsa i përket marrëdhënieve në përgjithësi, edhe profesionale. Më thuaj një gjë që të acaron tek njerëzit që kanë të qenë. Jam shumë njëri perfeksionist. Spari trafiku në Tiranë, është një gjë që duhet të ndryshojë dhe të gjithë duhet ta ndryshojmë, domethënë duke filluar nga vetvetja që të jemi të kujdesshëm, ti respektojmë normat, mos të jemi të stresuar në trafik, mos të vërtasim, mos të ndrojmë ato parakalimet, korsit, rrëmuj, dhe më thënë, se kjo gjëndodhë shumë në Shqipëri. Ndryshe nga vendet e tjera, ku nuk e gjenë këtë loj. Së që kanë trafik dhe më të mase, janë vendet dhe më të mëdha, po nuk e kanë këtë. Janë më të disiplinuar, pa. Janë shumë më të disiplinuar, nuk i ndrojnë korsit shumë dhe me pavëdhë. Kjo gjë e parë është që më bezdis, dhe më thënë, këtu të ne. E dyta është të tregove edhe kur fohanim që nuk dim të themi më falë, edhe duhet jemi më të butë me njëri tjetrin, më të dashur, ta mbajmë fjalën, më thënë, ka shumë njerëz që më duket sikur në Kosovë është një fjalë shumë e bukur ta bëjnë rafsh, do të thënë, kur e bën rafsh, më thënë që të themi tjetër gjë dhe tjetër gjë veprojmë, ose tjetër gjë mendojmë, do të thënë nuk jemi të drejtë për drejtë, ose që ta mbajmë atë fjalë atë gjë që themi, nuk jemi. Jam e lidhur me Kosovën këto kohë, me çndjej, në kuptimin jo vetëm gjeografik, por edhe për sa i përket njerëzve apo jo. Unë kam dëgjuar për shkak që kam qenë unë me Kosovën, kam qenë e lidhur që në vitin 2002, domethënë që në albumin e parë dhe kur filluan koncertet, filluan domethënë me Kosovën më lidhi puna në fillim dhe pastaj më lidhi dashuria për njerëzit.
Çfarë kanë ndryshe nga ne? Kam përshtypjen që ne jemi shumë të gjashëm. Jemi shumë të gjashëm. Një kombi jemi, po disa zakone, disa gjëra, më thonë. Pak më tradicionale ata? Ata janë shumë tradicionale, shumë. Dhe mua më pëlqen tradita. E tham pak më parë në bisedë që sot muzika jo vetëm dëgjohet, por edhe shijohet. Edhe shikohet, shijohet patjetër. Duhet jemi gjithmonë në formë, shpyrë si në një sfidë kjo. Normal. E ndjen ti këtë dhe i kushton vëmendje gjithmonë. Kujdeset estetik. Këtë gjë e ka kuptuar që fillim. Se shijon. Tregova që kur bëra videon, me sigurisht prandaj u gjujta unë para. Se çfarë e kam menduar që po vjen një ditë që ka ardhur dita, kishte ardhur në Europë, në Perëndim, në Amerikë, do vinte edhe te ne që gjëra do të bëheshin tashmë me pamje, me video, me kishin qenë me video, se faktikisht ne i kishim parë nëpër festivale, çdo gjë është parë. Është shumë tradicionale, shumë tradicionale sa që kanë qenë mundësit. Çdo gjë evoluan, evoluojnë mënyrat. Tani po e bëjmë një këngë në format ndryshme, të thonë xhirimi, vendet, veshjet, më thënë gjithçka erdhi natë. Te ky klipi i fundit shumë e mbuluar, më duket. Një trup kaq e bukur duhet ekspozuar. Po ja, prandaj e bëra këtë gjë, që të ketë gjë të vinte kontrast me gjithçka që kishim bërë deri tani. Dhe të gjithë do thoshin po ti pse je mbuluar tani dhe përsëri do bëj këtë po pse më thon jo nuk e kam për këtë gjë po gënjeja e kam për sepse ishte ditë vjeshte fundi i vjeshtës dhe ishte një këngë melankolike dhe më pëlqyen ai shumë ato ngjyrat e kafta kur kemi shtitur me Elisën aty në Teliqeni me Elisën prap gjithmonë e dëgjova ai Elisën. Po me Elisën isha, që do të themu? Që isha tani me djalin e tezës? Jo, nuk e thë. Që që përshtatë klipit pra e gjithë ideja dhe... Dhe më thënë ishte në ato gjyra dhe mund pëlqeu dhe ishte ftohtë, se tani... Ishte ftohtë, po, duhen marrë masa për të tjetë. Ishte plajë, të tani, në plajë me bikini. Oke. E drejt. Unë ka përshtypjen që këngët ose veprat artistike më bukra lindin në momente dëshpërimi, në momente trishtimi. Ta korrigjoj. Po. Sidomos të këtyre dashurive të humbura, se po të pyes shumë për dashurinë, e di që e para që ti s'do të flasësh, ndoshta do të ke shumë për të thënë, kuptim për të ndarë. Realisht është e vërtetë që gjërat më të bukura dhe ato që krijohen dhe më të dhimbshmet janë momentet të dhimbjes, më thënë baladat, këto këngët e dashurisë. Për çfarë flet tamam, se kështu ishte diçka? Kjo flet për një mutracove, për një dashuri zhgënjyese, më thënë, dhe... Që doja bërë prapë dhe asaj tjetë, që doja bërë, më thënë, mikja ime, vajza i drejtohet tani ajo që e ka të dashurës aktuale, të djalit, ishit të kësaj, edhe i thot, të njëjtë në gjëtë, me ty, të njëjtë fjalë, empatike... Ja, e dëgjon, me fakte fletë, më thënë, e dëgjon të njëjtë atë gjëre që i ka thënë asaj, e thot asaj, edhe aty shokohet, thot që kujdes, sa i do të marrë gjithë shka dhe do të largohet, as një gjë nuk do të lërë. Pra ti mendon që meshku i cilën me të gjitha një lojë, se të nej, se ky tekst nuk e shkruar nga unë për sëri, se është dhe kam pas një këngë, kun burë të martuar dhe shurova. Oke, të kam do të ndërë? Po priti të shë, dhe sa e bëra unë këtë këngë? Se s'pres do, duhet të di. Po kemi ko dhe pak. Kemi më pro. Sa të këtë kërëvati. Këshu që aktori tekstit Avni Çahili, që është i mrekullueshëm Avni Çahili nga Shkupi, kur e bëri këtë tekst, direkt ne u prekëm edhe Elisa dhe unë shumë, qa është këtë tekst burt martu, direkt do të do mere njerë si të me më Rovena si ka ndodhur. Edhe këshu që ka qënë, edhe është, Rovena të ka ndodhur ty një gjohë e tila, je dashuruar në burt të martuar, edhe unë i them, artisti vjet gjithmonë në, më thënë, në aktrim, artisti aktron, më thënë, se sigurisht që këtë tekst e ka bërë tjetër kush dhe nuk është teksti im, po dhe sikur ti ishte imi, ne sa e sa herë, ne, sikur ata shkrimtarët e këtë dëgjuar që dëgjojnë aty këtu në një stori dhe e përvecojnë, më thënë, dhe shkruajnë sikur, kanë qënë ata që e kanë pravuar, më thëni, i hynë në gjak, i hynë në deje asa historie, këshu që dhe unë, më thëmë këshu bëj. Ti je natyrë që të radhëton, ose... Po. Që të radhëtuar? Po. Në dashuri, fletë? Aha, jo. Jo, që fletë. Po pëse? Është gjuna. Mua më pëlqen të radhëtia.
së pari njërë, këtu duhet se më vim përqeshër se me termin tradhti. Për mua, tradhti nuk ekziston, fjallat tradhti. Ok. Por me gjitha të kjo jam unë që e mendoj, nuk e mendoj në të tjerë, po të në pysë është mua. Se dhe thonë tani që thot kjo, këton, është mirë kjo nga truri. Si s'pas ka tradhti. Tradhti është kur ti e lë të dashurin dhe shkon me dikë tjetër. Po më them nuk ekziston, fjallat tradhti, për mua. Pra asë nuk të kanë tradhtuar asë një? Ata po, okay. Unë jo. Ndërhyrjet estetike janë një gjë që e ke menduar ose një gjë që e ke bërë? Po, dhe... po. Për shembull? Po. Unë kam bërë një botox, për shembull, po këtu ju e kam shpjeguar, e kam bërë live, kam bërë me doktor Skerdin, doktorin e famshëm, kemi bërë një xhirim live, botox. Botox për rudhat, ke parasysh? Po, që para ndalojnë rudhat është. Po, po, a shpjeguam njerëzve që botoxi nuk është që fryn gjërat, do të thënë se njerëzit direkt ka sa botox ka bërë është mbushur. Ato janë filera, janë mbushsa, janë gjëra, kemi bërë, po, dhe nëse vjen momenti që duam të mbushim në një gjë, pse jo? Pra nuk e kundërsh. Absolutisht, ja. Unë jam për... do bëthë si ato ëndrat që kemi se cilin nga ne brënda vetës, gjdo njëri nga ne është ndryshëm, gjdo njëri e shikon bukurin apo estetikën në mënyrë të ndryshme nga tjetëri, kështu që pse të mos të aprevoj, dikush i do buzët deri këtu, dikush i do deri këtu, dikush i do veshin, undën, pse jo, fashën, shumë, pse jo, qa ka të keshë kështu. Jo, absolutisht. Unë jam me këtë gjë, kështu që. Jam plotësisht dakord me ty. Edhe do ta bëj, nëse më shkon midje të frynoj një gjë, domethënë. Do ta bëj. Por vend falenderoj shumë për këtë mbrëmje që ndam këtu në Plaza së Bashku. Sigurisht ajo do të vazhdoj, por për sa i përket audiencës sonë do ta ndërpresim këtu. Faleminderit shumë dhe ti Bledi ishe jashtëzakonshëm për mua, domethënë ishte një eksperiencë fantastike. Faleminderit shumë ty për ftesën, të uroj suksese me këtë emision, me Bledin. Ju ftoj të gjithëve të na ndiqni. Patjetër, na ka ndjekur shumë edhe faleminderit që je kjo që je sinqert dhe që na ke dhuruar muzikë të mirë. Faleminderit shumë Bledi, të dua.